Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, ku ndër të tjera do të ndiqni. Qeveria shqiptare pritet të realizojë një kontratë me një kompani franceze për të ndërtuar në Karavastan një impjant për prodhimin e energjisë elektrike nga rrezet e diellit. Ndërkohë kryeministri njoftoi se hidrocentrali i Skavicës nuk do ndërtohet më me koncesion, por me fonde shtetërore. Në qendrën spitalore universitare rezultuan sot 13 persona të prekur me COVID-19. Ata që të gjithë janë mjek dhe infermier. Kjo situatë ka krijuar pasiguri dhe një pjesë e personelit shëndetësor shfaq frikë për të vijuar punën. Ndërkohë në total janë 21 raste të reja, që të gjitha në kryeqytet në 24 orët e fundit. Padia një vajze 15 vjeçare në Tiranë për sulm seksual nga 2 të rinj gjatë kohës së pandemisë është bërë shkak që 2 oficer policie të vihen në hetim. Ata dyshojnë se kanë reaguar me vonesë për të ndaluar agresorët. Ullqini po bëhet gati në Malin e Zi për të nisur sezonin turistik në një qershor, por shqetësim mbetet mos hapja e kufirit nga Kosova. Shqiptarët e Kosovës janë të shumë që pushojnë në këtë qytet. Kryetari i komunës Ullqinit thot për Top Channel se bizneset po bëjnë oferta më të lira se një vit më parë. Qeveria shqiptare pritet të realizojë një kontratë me një kompani franceze për të ndërtuar në Karavastan një impjant për prodhimin e energjisë elektrike nga rrezet e diellit. Ndërkohë kryeministri njoftoi se hidrocentrali i Skavicës nuk do ndërtohet më me koncesion, por me fonde shtetërore nga ana e korporatës elektroenergjitike shqiptare. Djeki Muhamet Veliu. Besojmë që kemi hedhur një hap të rëndësishëm. Qeveria përmes një ankandi ndërkombëtar synon ta fusë Shqipërinë në hartën e vendeve që prodhon energji diellore përmes paneleve fotovoltaik, me synimin e shtimit të sigurisë energjetike dhe diversifikimit të burimeve të energjisë të shpallura si një prioritet kombëtar. Ministre e Infrastrukturës dhe Energjetikës Belinda Balluku tha se 5 kompani kanë paraqitur oferta në ankandin ndërkombëtar për parkun fotovoltaik të Karavastas, por vetëm një kompani, ajo franceze, ka plotësuar kriteret teknike dhe ato financiare. 24.89 euro për megawatt. Parku i Karavastas do të jetë parku energjetik më i madh me energji solare, i cili do të prodhojë 140 megawatt energji, të cilat janë të ndara sipas një skeme që qëndrojnë 70 megawatt me një çmim të parashikuar, pra siç e quajmë ndryshe me kontratën PPA, dhe 70 megawatt për t'u lënë investitorit për t'u tregtuar në treg të lirë. Ky park energjetik, nga ku investimi kap shifrën e 100 milion eurove, do të shtrihet në bashkinë e Divjakës, në zonën e Remas, ku janë 122 hektar tokë, dhe në bashkinë e Fierit, në zonën e Libofshës, ku janë përfshirë edhe 76 hektar të tjerë. Kryeministri Edi Rama shpalosi ambicien për ta çuar përpara prodhimin e energjisë përmes paneleve fotovoltaik. Dielli në prodhimin e energjisë është një potencial jashtëzakonshëm për ne. Dhe për të siguruar një zhvillim qëndrueshëm është urgjente sot që Shqipëria të diversifikojë dhe të investojë pikërisht në energjinë që prodhon dielli, e cila është në gjendje që të mbulojë 100 fishin e nevojave që ka sot globi. Kryeministri po ashtu zbuloi dhe një tjetër plan për ndërtimin e një hidrocentrali të ri nga shteti shqiptar. Skavica ka qenë një objektiv historik i gjitha qeverisë shqiptare dhe të atyre të para viteve 90. Gjithmonë qeveritë kanë pasur në plan, por asnjëherë nuk e kanë shtyr procesin deri në fund. Kemi vendosur që, siç thoshin njëri një kohë, ta ndërtojmë me forcat tona. Dhe ta ndërtojmë Skavicën me 100% shtetit. Do të jetë një vepër e vështirë, por do të jetë patjetër një vepër që do të transformojë rrësisht sistemin, duke garantuar optimizimin e gjithë kaskadës.
Projektet për të ndërtuar hidrocentralin e Skavicës datojnë që në vitet 70 si pjesë e veprave hidroenergjitike të kaskadës së Drinit, por asnjëherë deri më sot nuk u bë i mundur ndërtimi. Tentativat e fundit për pas sukses për të ndërtuar këtë hidrocentral janë në vitet 2014 dhe 2016 nga 2 kompani turke. Në qendrën spitalore universitare rezultuan sot 13 persona të prekur me Covid, ata që të gjithë janë mjek dhe infermier. Kjo situatë ka krijuar pasiguri dhe një pjesë e personelit shëndetësor shfaq frikë për të vijuar punën më tej. Ndërkohë në total janë 21 raste të reja që të gjitha në kryeqytet. Duket se nisja e hapjes dhe heqjes së izolimit i ka dhënë forcë virusit që po përhapet më së shumti në kryeqytet. Ndjekim Alma Demiraj. Ka pasur një tjetër rritje të rasteve të reja pozitiv me Covid-19 gjatë këtyre 24 orëve. Janë 21 raste, të gjithë në Tiranë, të cilët kanë rezultuar të prekur nga Covidi. Vatra më e re është në QSOT, në shërbimin e sëmundjeve të brendshme, ku janë infektuar 13 persona. 6 prej tyre personel mjekësor dhe pjesa tjetër janë pacient të këtij shërbimi, nga të cilët 4 prej tyre janë transferuar të marrin trajtim mjekësor në shërbimin infektiv, ku trajtohen pacientët me Covid. Në këtë shërbim është rritur numri i pacientëve që kanë patur nevojë për asistencë mjekësore, ka rritur në 25 numri i tyre gjatë ditës së sotme, ku 3 janë në terapi intensive. Në 24 orët e fundit, vazhdon të jetë i lartë numri i rasteve të prekur me SARS-CoV-2 në Tiranë, ndërsa në zonat e tjera nuk ka raste të reja. Kontakte të një infermiereje rezultuar pozitiv 2 ditë më parë e infektuar jashtë spitalit. Prej tyre, 9 janë pa simptoma dhe të vetë izoluar, ndërsa 4 janë pacientët e transferuar në spitalin infektiv. Deri më tani janë kryer 15.000 testime serologjike dhe molekulare, ndërsa numri i rasteve të konfirmuara pozitiv janë 1.050. Prej tyre, aktualisht 205 janë persona aktiv me Covid-19, kryesisht në Tiranë, Durrës, Krujë. Në datë 1 qershor i hapen në qerdhe dhe kopshte, por natyrisht me rregulla të reja. Por si do të zbatohen masat anti-Covid? Ndjekim Kristi Gongon. Rikthimi i fëmijëve në qerdhe dhe kopshte më 1 qershor do të shoqërohet me masa të repta për të ndaluar përhapjen e koronavirusit. Protokolli i miratuar nga Ministria e Shëndetësisë përcakton mënyrën e të sjellurit të vegjëlve, prindërve, si dhe edukatorëve e stafit mbështetës. Rekomandohet që vetëm një prind të shoqërojë fëmijën dhe jo gjyshërit, si grup mosha më e rrezikuar. Ata do të presin jashtë ambienteve në distancë 1.5 metra larg njëri tjetrit, e më pas do të jetë edukatoria që do i marrë me radhë. Sipas udhëzuesit, fëmijët para se të hyjnë në kopshte dhe qerdhe duhet t'ju matet temperatura. Do vendosen vasketat me dezinfektant që para hyrjes fëmijët të dezinfektojnë shuajt e këpucëve apo sandaleve. Edukatoria që do jetë në hyrje të kopshtit dhe të qerdhes do jetë me maska, me doreza, me termometër infrared që do bëjë matjen e temperaturës dhe do evidentoj çdo ditë filtrin e kontrollit. Në rastet që fëmia do ketë një temperaturë më të lartë se 37.2, që do është temperatura normale 37, nuk do pranohet në ambientet e kopshtit dhe gjatë ditës, nëse konstatohet rritje e temperaturës, do njoftohet menjëherë prindi. Gjithashtu prindi në momentin që vjen ditën e hënë në ambientin e kopshtit dhe të qerdhes, do nënshkruaj dhe një deklarat ku na bën me dije që nuk ka qenë i prekur nga Covidi apo ka qenë në kontakt me njerëz që kanë qenë të smur. Edhe qëndrimi brenda ambienteve të dezinfektuara nuk do të jetë si më parë. Grupet nuk do të kenë më shumë se 12 persona. Do bëjmë kujdes në mënyrën e vendosjes së tavolinave, që të njëjtat tavolina me të njëjtat dimensione të kenë më pak fëmijë dhe distanca karrike në karrike. Gjithashtu dhe në momentin e gjumit do aplikojë metodën një krevat do jetë me fëmijë, një krevat do jetë bosh. Për sa i takon stafit mbështetës, që janë zonjat që kujdesen për higjienën dhe zonjat e kuzhinës, do jenë të pajisura me doreza dhe do jenë të pajisura me maska gjatë kohës. Do jenë vetëm ato lodra dhe ato mjete didaktike që ne e kemi të mundur që në fund të aktivitetit ditor.
Sipas Zhaneta Beqiri, drejtoreshës së përgjithshme të qerdheve dhe kopshteve në Bashkinë e Tiranës, rikthimi i fëmijëve në kopshte pas karantinës korespondon me periudhën e verës, kur edhe pjesëmarrja nuk është e lartë. Bashkia e Tiranës ka kapacitete për sa i takon burimeve njerëzore dhe bazës materiale për të ofruar shërbime standarde për 12.000 fëmijë në ditë. Në momentin që ne kemi 3 deri në 4.000 deri në 5.000 fëmijë marrin maksimumin, i kemi të gjitha mundësitë për të ruajtur largësinë e fëmijëve nga njëri tjetri. Dhe që secili fëmijë të ketë shtratin e vet, mjetet e veta të punës dhe orindit e veta. Fëmijët shqiptar janë të prirur drejt ëmbëlsirave dhe pijeve me ëmbëlsues artificial. Një studim në 45 shtete i rendit të miturit shqiptar 11, 13 dhe 15 vjeç në krye. Ndjekim Alma dhe Mirajn. Një ditë do të ndihemi fajtor të gjithë për mënyrën se si i lejojmë të ushqehen fëmijët tanë. Në një studim të kryer në të gjithë shtetet e Europës, tek fëmijët të moshave 11, 13 dhe 15 vjeç, rezulton se fëmijët shqiptar janë në vend të tretë për sa i përket konsumit të ëmbëlsirave apo pijeve të ëmbëlsuara artificialisht. I konsumon shumë të ëmblat? I konsumoj pak. Sa në ditë për shembull? Një akullore në ditë rajnë në këtë orë, edhe një në darkë. Po pije, konsumon shumë gjatë ditës? Konsumoj pak. Po quni qa po hanë? Po betje. Hanë shumë patatina? Po. Po pije të ndryshme? Fanta, kola, shëgjëra. Thjesht pije më shumë. Ka 2 lloj rezultate të mira. Shqipëria renditet në vendin e parë për marrjen e frutave në nivel ditor. Vjetërej që 13 vjeçarët e Shqipërisë renditen në vendin e dytë për përdorimin jo të favorshëm të ëmbëlsirave apo të këtyre pijeve në nivel ditor. Për shkak të konsumit të lartë të ëmbëlsirave apo pijeve të ëmbëlsuara në mënyrë artificiale, nga ky studim i kryer nga Fakulteti i Mjekësisë në grupmoshat 11, 13 dhe 15 vjeç, rezulton se është rritur obeziteti i krahasuar me 4 vite më parë. Dhe një element tjetër negativ është se fëmijët shqiptar renditet ndër vendet e para për mos konsumim të vaktit të mëngjesit. Fëmijët pra, në shqiptar nuk konsumojnë mëngjes, krahasuar me shumë vende të tjera që konsumojnë mëngjes në nivel 80-90%. Dihet që marrja e mëngjesit është një tregues i mirë për disa aspekte. Së pari, rrit përqendrimin e fëmijës në shkollë. Rrit energjinë e tij për qenë më aktiv gjatë orarit të mësimit, rrit performancën akademike dhe gjithashtu ul mundësinë për obezitet, i cili tek fëmijët në rastin ton ka dalur më i lartë se sa 4 vite më përpara dhe sidomos tek mosha 11 vjeçare. Shqipëria lidhur me obezitetin renditet e 4-ta për nivelin e lartë të obezitetit tek fëmijët 11 vjeç. Ekspertët e shëndetit sugjerojnë se kërkohen ndërhyrje të forta dhe tani më jo vetëm prindi, por të gjitha strukturat bashkë në mënyrë që këto sëmundje kronike të mos na kthehen epidemi kur këta fëmijë të këtyre moshave sot do të jenë adult. Përdorimi i tyre në mënyrë jo të favorshme lidhet me zhvillimin e sëmundjeve kronike në moshën adulte, sëmundje që lidhen me diabetin, me sëmundjet e zemrës, me obezitetin, tregues të cilat apo gjendje shëndetësore të cilat pra më vonë kthehen në faktorët kryesor risk për gjendje shëndetësore të popullatës. Që duhet bërë dhe ndërhyrje në nivel politika shëndetësore, ndërhyrje që favorizojnë ushqimin e shëndetshëm në shkolla, marrjen e bukës me vete në shkolla, mbylljen e gjithë dyqaneve që shesin produkte jo të favorshme për shëndetin dhe në fakt ka masa të tilla. Problemi është sa zbatohen ato në nivel kombëtar dhe sa zbatohen 100% bazuar në ligjet ekzistuese. Nesër pas dite do të mbahet sërish tryeza e partive kryesore për të vijuar diskutimin për reformën zgjedhore. Ne do të lidhemi tani me reporteren e politikës në Top Channel, Elda Menga. Pasi kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka pasur ditë intensive me ekspertët e SL-së Blu, por edhe me diplomat. Përshëndetje Elda, çfarë është diskutuar në këtë takim të Bashës me ekspertët demokrat, por dhe diplomatët e huaj, siç është ambasadori gjerman në Tiranë? Të përshëndes Monika, në fakt dua ta nis këtë lidhje bashkë me ty me një njoftim të fundit, pak minuta më parë, shkallët e SL-së Blu
I ka ngjitur edhe kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, e shoqëruar me nën kryetarin Petrit Vasili. Ashtu sikurse edhe ju e lajmëruat, ka pasur një pasdite të ngarkuar zoti Basha me takime, pak më herët ai është takuar edhe me ambasadorin e Gjermanisë, Peter Zingrap, ku mendohet se reforma zgjedhore të ketë qenë në fokus të këtij takimi. Menjëherë pasi ambasadori gjerman është larguar nga selia blu, zoti Basha ka pritur ekspert dhe jurist të Partisë Demokratike, të cilët ditën e nesërme do marrin pjesë edhe në tryezën e Këshillit Politik. Kësaj mbledhje Monika i është bashkuar edhe kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe zoti Vasili. Në kohë, Elda, opozita parlamentare dhe partitë e vogla aleate me Partinë Demokratike dhe Partinë Socialiste kanë kërkuar vazhdimisht ndryshimin e sistemit zgjedhor, në mënyrë që ato të sigurojnë përfaqësim në kuvend. Sot ka patur zhvillime në këtë drejtim dhe të vegjëlit pranë Partisë Demokratike e kanë ngritur në një nivel më të lartë shqetësimin e tyre për mos ndryshimin e këtij sistemi, apo jo? Po, e vërtet, Monika, në fakt dakordësia të mëdhejve ka shqetësuar partitë e vogla të cilat nuk i kanë kursyer kritikat jo vetëm ndaj Partisë Socialiste, por edhe ndaj aleatëve opozitar, ashtu sikurse është edhe Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Unë sot bisedova edhe me kryetarin e Partisë Agrare Ambientaliste, zotin Agron Duka, i cili shprehu rezerva edhe për leadershipin e zotit Basha dhe qëndrimin që ai ka mbajtur në tryezën e Këshillit Politik, duke mos treguar vullnet sipas tij për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Sipas zotit Duka, partitë e mëdha nuk e duan ndryshimin e sistemit zgjedhor, duke penalizuar në këtë mënyrë dhe partitë e vogla. Ai foli për arnime të kodit elektoral, por për më shumë unë juftoj të ndjekim bashkë intervistën e tij. Pa shumë zhurmë dhe larg vëmendjes së mediave, aleatët e Lulzim Bashës zhvilluan paraditën e sotme një takim informal ku ndahen shqetësimet e tyre për ndryshimet që të mëdhejt po i bëjnë kodit elektoral në dëm të vegjëlve. Agron Duka i Partisë Agrare Ambientaliste është i mendimit se ka kohë për ndryshimin e sistemit zgjedhor, por nuk ka vullnet jo vetëm nga Partia Socialiste, por edhe nga dy aleatët e mëdhej opozitar, PD dhe LSI. Pse themun Rama? Sepse Rama është i vetmi person i cili nëse mendon realisht që ky sistem nuk vlen për qytetarët shqiptar, po mund të vlej për atë personalisht, mund të vlej për forcat e tij politike, ai mund ta ndryshojë këtë sepse fundit është në parlament, ka votat, por natyrisht edhe nga PD dhe LSI nuk duket se kanë një vullnet pozitiv për ndryshuar sistemin. Koha për të bërë ndryshime pozitive në Shqipëri vjen vetëm kur kanë lëvërdi liderat e mëdhenj. Në këto kushte, aleati i Bashës është i bindur se kodit aktual do i bëhen vetëm arnime nga tryeza e Këshillit Politik. Nuk mendoj që përfundimisht zgjedhjet mund të jenë të lira dhe ndershme vetëm duke arnuar kodin zgjedhor. Faktikisht, ky sistem me listat të mbyllura nuk e jep të mundësi qytetarëve shqiptar. Pak muaj më parë, aleatët e Partisë Demokratike propozuan një formulë të re për regjistrimin e tyre në zgjedhje, duke kërkuar grupim politik brenda koalicionit, kërkesë e cila është rrëzuar. Ka gjasa që duke qenë 10 parti, për shembull, duke marrë nga 1.000-1.500 vota, në një qak ne mund të zgjedhim një deputet. Tash kush janë ta që janë aty në tryezë? Janë PS-ja, PD-ja, LSI-ja. Duke llogarit numrat, aty ne i rezulton që është më mirë kështu siç është, se sa të kemë belag, një 10-15 parti tjerë, cilët marrin fund votat e veta. Presioni të vegjëlve ndaj të mëdhejve nuk do të mungoj, por në kushtet kur afatet nuk janë në anën e tyre, opsioni vetëm mbeten thirrjet ndaj mbështetësve të tyre ditën e zgjedhjeve. Nëse unë jam në një takim nesër elektoral në Durrës, do i them që pavarësisht se ne jemi në aleancë me Partinë Demokratike apo LSI-n, nuk kemi qenë për këtë lloj sistemi zgjedhor, fuqitë tona kanë qenë kaq. Nëse ju në fuqizoni, natyrisht ne do jemi ata që nesër mund të bëjmë ndryshimin. Agron Duka konfirmon se kritikat dhe mendimin ndryshe brenda aleatëve nuk e lë kundin koalicionin dhe as nuk do të prodhojnë largim të tij nga boshti opozitar. Operatorët turistik kërkojnë që të miratohet në kodin e ri zgjedhor propozimi që zgjedhjet të mos mbahen në periudhën e sezonit turistik në vend. Kjo pasi zgjedhjet zhvillohen në çdo 2 vjet dhe ndikojnë në turizëm. Çdo 2 vjet, turizmi shqiptar dëmtohet për shkak të zgjedhjeve që pothuajse gjithmonë shoqërohen me tensione politike. Operatorët turistik kërkojnë prej vitesh që politika mos ta dëmtojë më turizmin, që zë një peshë të madhe në të ardhurat e vendit.
Në qytetin e Vlorës, operatorët turistik thonë se tani është koha që të ndryshohet kodi zgjedhor. Ndërsa po diskutohet reforma zgjedhore, ata japin arsyet se pse zgjedhjet nuk duhet të mbahen nga muaji maj deri në fund të shtatorit. Si zgjedhjet në atë muaj sillin problemet e veta dhe mendoj që zgjedhjet është mirë të shtyeshin siç po diskutohet tani për muajin prill ose muajin tetor, do të jetë ideale për turizmin. Ne si operator turistik kemi vite që kemi kërkuar. Zgjedhjet në prag të sezonit turistik kanë qenë gjithmonë të dëmshme dhe gjithmonë kanë pasur ato rrëmujat e veta. Diskutimi që është bërë këto ditë e fundit për muajin prill deri në 15 maj, ne si operator turistik mendojmë se është koha më e përshtatshme për të bërë fushata zgjedhore, po ashtu dhe muaj tetor dhe nëntor. Pra duhet të ndahemi njëherë për gjithmonë nga sezoni turistik, që të gjithë të fokusohemi për të pasur një sezon turistik dhe jo për të bërë edhe sezon edhe zgjedhje në një kohë. Edhe drejtuesit e dhomës së tregtisë në Vlorë kërkojnë partive kryesore që të ndryshojnë afatet ligjore të zgjedhjeve. Sipas mendimit të dhomës së tregtisë së Vlorës, duhet që zgjedhjet të bëhen nga data 1 prill deri në 30 prill ose nga 1 tetori deri në 30 tetor, pasi t'i lihet sa më shumë kohë spacio periudhës së turizmit, sepse duke zhvilluar zgjedhjet në këtë periudhë, ne kemi mundësi që turizmi jonë të mos jetë më 1 muaj, 2 muaj, po të zhvillohet në hapësirën 5 muajore dhe kjo është shumë e rëndësishme. Më 31 maj, reforma zgjedhore duhet të mbyllet dhe duket se ka një konsensus nga forcat politike për të mos e dëmtuar turizmin. Komisioni Parlamentar për Çështjet Ligjore, Administratën Publike dhe të Drejtat e Njeriut rrëzoi sot në parim projekt ligjin për përjashtimin nga politikat e ish funksionarëve që kanë ushtruar detyra në komunizëm deri në dhjetor të vitit 1990. Detajet na i sjell Muhamet Veliu. Muhamet, përshëndes. Cilat ishin argumentat për të rrezuar nismën e deputetit demokrat Myslim Murizi? Monika, janë 3 arsyet përse Komisioni Parlamentar i Ligjeve i tha jo projekt ligjit të propozuar dhe që mban firmën e 20 deputetëve të opozitës së parlamentare udhëhequr nga Myslim Murizi. Arsye e parë ka të bëjë me faktin se në vitin 2008 majoranca e kohës votoi një ligj për lustracionin, të cilin në shkurt të vitit 2009 gjykata kushtetuese e shpalli antikushtetues, vendim i përforcuar më pas edhe nga Komisioni Venecias. Arsyeja e dytë, projekt ligji Murizi binte ndesh edhe me nenet 17 dhe 45 të kushtetutës, si dhe Konventën Europiane të Drejtave të Njeriut. Kujtoj se neni 45 i kushtetutës thot se tek autoriteti i dosjeve shkojnë të gjitha kërkesat, pra është filtri ku shkojnë të gjitha kërkesat për ata të cilët aplikojnë për poste publike. Dhe arsyeja e tretë dhe fundit ka të bëjë me faktin se nga viti 1995 deri në vitin 2001 kuadër të lustracionit ka qenë funksional Komisioni i Dosjeve, Komisioni i njohur Bezhani dhe më pas Komisioni Mezini, efekti punës të së cilit ka përfunduar në 30 dhjetor 2011. Këto ishin 3 arsyet përse ky projekt ligj nuk u miratua në Komisionin Parlamentar të Ligjeve dhe nuk mori dritën e jeshile për të kaluar për diskutim dhe votim më pas në parlament. Muhamet Veliu, të falenderoj për këto zhvillime të fundit nga Komisioni i Ligjeve në Kuvendin e Shqipërisë. Për të folur për programe dhe ndihmën ndaj fermerëve, kryeministri Edi Rama së bashku me përfaqësuesin e Bashkimit Evropian shkuan në Myzeqe. Në këtë zonë shumë fermerë kanë përfituar financime nga fondet e programit të Bashkimit Evropian. Kryeministri Edi Rama bashkë me kreun e delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë Luigi Soreka pan nga afër në Divjak se si është përkthyer në terren mbështetja financiare e qeverisë dhe fondeve nga programi BES i par 2. Ndalesa e parë në një fermë në Grabian, ku mbarështohen lopët, nga ku kryeministri theksoi nevojën e Bashkimit të Fermerëve për të mirë organizuar. Nëse çdo individ apo familje që zotron një ngastër, po themi, ka vullnetin e mirë dhe ka syrin çoj për larg të bashkohet me tjerët. Pra, ti nuk ke nevojë që ta kesh gjithën një të unifikuar si individ. Ti ke nevojë që individët që janë në ato copa bashkëpunojnë me ty dhe i thua më prodho këtë, po them kop misër apo grur, unë ja ku ke kontratën, se çfarë
fitoj apo humbas unë, nuk është bën përgjegjësia jote, pra ai është i qetë, ai prodhon, ta dorëzon, siç e dorzonte pika grumbullimit, specin, domaten, gazavate dhe frutat e tjera. Atë shembull ne para marrim do ta fusim lektori. Drejtoresha e ZBR-s Frida Krifca shpjegoi metodologjinë e aplikimeve të ardhshme për mbështetje përmes fondeve IPARD. Ne aktualisht përmesim kemi filluar në fushatën e skemës kombëtare të mbështetjes për bujqësi dhe blegtori. Çelim thirrjen në datën 29 maj dhe fermerët kanë afat deri në datën 19 qershor ta bëjnë aplikimin këtë vit vetëm në Albania, pra vetëm online. Pasi donim të evitonim pa kontakte në drejt për drejt në zyrat e aplikimit. Ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka mbështetjen e deritanishme të bujqësisë përmes këtyre fondeve e vlerësoi si një histori suksesi. Programi i parë është mirëpritur gjerësisht nga fermerët shqiptarë dhe interesimi për të qenë pjesë e tij ka qenë shumë i madh. Ne kemi bërë një fushat për IPARD-in muajve të fundit dhe në rrjetet sociale reagimi i të gjithë qytetarëve shqiptar ka qenë fantastik. Kanë qenë gjithë ato komente më shumë se për gjithçka tjetër. Interesi ka qenë shumë i lartë. Fushatën e kanë ndjekur me mijëra e mijëra vetë që kanë kërkuar të bëhen pjesë e këtij investimi dhe të përfitojnë prej tij. Pjesë e këtij turi ishte edhe vizita në pikën e re të grumbullimit me një sipërfaqe prej 1540 metra katror, me volum prej 9200 metra kub, ku bëhet grumbullimi, seleksionimi, kalibrimi, ambalazhimi dhe tregtimi i fruta perimeve të freskëta për eksport. Ta ndajnë mendjen gjithë ata që janë në punë me tokë, që duhet organizohen me njëri tjetrin dhe këto pika bëjnë organizimin. Dhe nuk ka prodho në një ngastër dhe ditë shit të rruga se nuk e ja del dot. Kurse kështu, bën kontratën përpara me pikën edhe janë rregull. Pastaj i kanë edhe ato hallet, se të kam dhe adashen e netës time. Po pusia është më çafiesh ka edhe ume. Por kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha mendon tërësisht ndryshe në lidhje me ndihmën që po jepet fermerëve. Ai ishte në Rrogozhin, ku bisedoi me tregtar dhe fermerë në tregun agro-ushqimor. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte sot në Rrogozhin. Ai u takua me fermerët, të cilët tregtojnë produktet e tyre në tregun agro-ushqimor. Me sa e ke kile? Po 1200. 1200. O shit në qika po jo? Po për qazë, 2 tufa. 2 tufa. Në dhe qarpën e bukës. Për fit. 2 tufa në kështë gjithse. Po janë, që do për? Si ka e të sot? Po për shumë. Ja ku të qëmë. Ajo nuk është robe. Se nuk prishet, ajo është perime, e kalbët. Ne tregtarët kemi një allë shumë të madhë. Ka 25 vjetë unë. Bashkë me këto jemi tregtarë, që punojmë 25 vjetë. Pagujmë taksat këtu në rrugë si puna shifë ju. Tani ne, unë kam paguar 120 milion lek i kënda shtetit vetëm naftë. Vetëm naftë. I kam dhënë 20 milion lek pare venit i paguaj kështu si kur për shifë ju. Ne tani nuk në dhanë as edhe 100 lek. Ne jemi trajtu tamam sikur me qenë sërb, jo shqiptar. Me 80.000 lek pension, e kom jetim edhe këtë. Me 80.000 lek pension, me dritë, me ujë, me çdo gjë në shtëpi, me ilaçe, kom hyrë bosh ka farmacia. Shkojmë ke farmacia. Ilaçet i ke marrë me borç. Me borç. E ne me hor kom marrë me borç. Për atë që lekët tuaja, lekët e taksave tuaja ja çon oligarkëve dhe shqiptarëve. Nima tona ku ka shku? Tamam. Ku ka shku? Ku ka shku paga ime? Kreu i PD-s tha se gjendja e fermerëve është po aq e keqe sa ajo e bizneseve. Askush nuk ka pa as një ndihmë me sy, as ndihmë financiare, as ndihmë ushqimore. Gjendja e fermerëve është rënduar. Propaganda me regji qendrore tregon një pamje të gënjeshtër, të rreme, totalisht pa lidhje me realitetin. Ky është realiteti. Përpara kam kilometër, ndoshta kilometër e gjysmë, me tezga të banorëve të zonës, të fermerëve të zonës, cilët kanë ekspozuar prodhimet e tyre, gjysmën prej tyre do ta groposin sot sepse nuk shitet. Kjo është gjendje katastrofale. Bujqësia shqiptare ka 7 vjet në krizë të thellë, por këtë vit me mungesën totale të subvencioneve, me mungesën e çdo lloji interesimi dhe pakete mbështetje, situata ka kaluar dhe që mund të përshkruhet si kritike. Ndaj bredhjet me regji qendrore dhe propaganda e pështire e qeverisë dhe Edi Ramës nuk mund ta fsheh përgjegjësinë e tij, dështimin e tij kriminal. Sepse ato miliona të cilat ja ka hedhur 4-5 oligarkëve të taksave të shqiptarëve, do të mjaftonin që edhe fermeri shqiptar, njësoj si fermeri i Kosovës, si fermeri i Maqedonisë Veriut, të paktën mbante kokën mbi ujë në këto kohë të vështira.
Bletëritësit janë ndër ata që kanë përfituar nga izolimi i pandemisë. Studimet parashikojnë se ulja e ndotjes në të gjithë botën dhe ulja e aktivitetit njerëzor i ka dhënë më shumë mundësi bletëve që të prodhojnë më shumë mjalt dhe ajo që është më e rëndësishme më të pastër. Ndjekim Rudina Muçën. Bletëritësit thonë që ky do të jetë një vit i artë për ta. COVID-19 bëri që fabrikat të ndalonin punën, ndërsa makinat të mos ndizeshin për 2 muaj. E po si që thonë dhe japonezët, çdo gjë e keqe e ka një të mirë. Në këtë rast, koronavirusi na pastroi ajrin, kështu që bleta pritet të prodhojë mjalt të bollshëm dhe cilësor. Po ky vit është shprezëtënës dhe më duket se është viti më i mbar nga gjithë vitet që jam marrur tash me bletë. Përse? Po ndoshta dhe kjo kufizimi i lëvizjeve të mjeteve dhe pastrimi i ajrit ka bërë punën e vet. Kullotat si vjet janë të shumë të mira. Mendoj se janë shumë më të mira se vitet e tjera. Mendon se dhe cilësia e mjaltit do jetë më e mirë se viteve të mëparshme? E pa diskutueshme. Ndërsa specialisti i bletëve Kastriot Korro ka një këshill për bletarët. Unë do të them që të jenë të lidhur shumë me natyrën dhe të eliminojnë në maksimum përdorimin e medikamenteve në luftimin e disa sëmundje. Duhet të përdorin alternativat që përdor bota. Sot bletaria ose apikultura moderne në Shtetet Bashkuara të Amerikës përdor për mjekim jo medikamente kimike, por kryesisht vajra bimor, të cilët kanë efekte shumë të sigurta, nuk lënë mbetje në mjalt, na siguron një mjalt cilësor, por në ana tjetër ruajnë shëndetin e njeriut, sepse mjalti në vetvete është konsideruar prekosh, jo thjesht një ushqim, por një medikament. Kësaj here bletëritësit shqiptar kanë marrë vëmendjen e mediave europiane, si France 24. Në këtë artikull citohet se bletëritësit këtë sezon do të vjelin më shumë mjalt. Sigurisht që do të prodhojmë shumë. Për familjet që kam veçuar për mjalt, shkojnë ke 10-15 kg. Flas në këto kushte këtu, pa shtektuar. Dhe po i shtektoha, pastaj rezultatet do të jenë shumë më të larta. Pas pak në lajme do të ndiqni, Britania e Madhe nisi prova të reja klinike të trajtimit me ilaçin antiviral remdesivir të pacientëve të prekur me COVID-19. Ministri i Shëndetësisë i quajti provat klinike për ilaçin premtues si ndoshta hapin më të madh përpara në trajtimin e koronavirusit që prej fillimit të krizës. Federata ka përcaktuar 3 qershorin për rinisjen e superiores dhe 7 qershorin për kategorinë e parë në bazë të ndeshjeve të mbetura, 10 javë kampionat dhe 5 të Kupës së Shqipërisë. Këto data janë në limitet e plotësimit të afatit të kërkuar nga UEFA për mbylljen dhe zbardhjen e verdikteve deri në datën 3 gusht. Informacionit, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Informacionit, të parët për shqiptarët. Padija një vajze 15 vjeçare në Tiranë për sulm seksual nga 2 të rinj gjatë kohës së pandemisë është bërë shkak që 2 oficer policie të vihen në hetim. Ata dyshohet se kanë reaguar me vonesë për të ndaluar agresorët. Ndjekim Anila Hoxhë. Shërbimi i çështjeve të brendshme dhe ankesave i referoi prokurorisë hetimin paraprak ndaj 2 oficerëve, të dyshuar se kanë shpërdoruar detyrën duke vepruar me ngatësi për të ndaluar një të dyshuar për krime seksuale. Kallëzimi u depozitua nga një burrë dhe vajza e tij 15 vjeçare që pretendojnë se prokuroria jo vetëm reagoi me vonesë, por referoi veprën për kanosje, ndërkohë që ishte konsumuar dhunë seksuale. Por ndërsa ky version rrëzohet pasi dosja tregon se shtetasi ON u referua për hetim për akuzën e dhunës seksuale, rrethana që rëndon oficerët është pikpyetja se përse menjëherë pas ngjarjes, i riu i dyshuar u lejua të largohej në shtëpi për t'u arrestuar 3 ditë më vonë. Oficerët e dyshuar deklarojnë se pasi kishin administruar kallëzimin nga vajza dhe i ati, ata morën mendimin e prokurorit se si duhet të vepronin, që i kishte udhëzuar në telefon ta pyesin jo si personën e tim, por si person që ka dieni për rrethanat e ngjarjes, dhe për këtë shkak pasi morën deklaratën e tij, e lanë të lirë për të arrestuar pas ankesave të dëmtuarve. Siç thuhet në dosjen që Top Channel disponon, 15 vjeçaria kishte dalë gjatë karantinës për vrap.
Në Dajt, asaj u ndërprej rruga nga një motorist që eftoi ta shoqëronte, por kur vajza refuzoi, ai ndoqi në këmbë për gati 30 metra. Ju afrua dhe kur ajo tentoi të bërtas, i mbylli gojën dhe e preku në vendet intime. Siç kuptohet nga rrëfimi i saj, ajo mundi të shkëputej nga agresori dhe i doli para një makine policie që po patrullonte në zonë duke i kërkuar ndihmë. Por ndërsa oficerët që shoqëruan në komisariat përshkruajnë gjendjen e traumatizuar të vajzës, ata që kryen veprimet e mëpasshme dyshohet se nuk ka patur të njëjtën shpejtësi gjatë ushtrimit të detyrës. Burimet e sigurta të Top Channel thonë se 2 specialistët e hetimit OF dhe AN vepruan në këtë mënyrë për të lehtësuar deri diku gjendjen dhe rrethanat e të dyshuarit i moshës 22 vjeç. Ata të dy dyshohen për shpërdorim detyre, thonë burime zyrtare të SQB-a. Për Top Channel, Anila Hoxha. Ambulancat kanë lëvizur më shumë gjatë muajve të pandemisë në rrugët e vendit, por në jo pak raste janë përfshirë në aksidente. Kjo pasi drejtuesit e tyre nuk kanë respektuar rregullat dhe kanë qenë protagonistë të ngjarjeve të rënda. Gjatë pandemisë në rrugët e gjithë vendit mjetet që kanë lëvizur më shumë janë autoambulancat. Një flotë e tërë lëviz në gjithë Shqipërinë, duke u përgjigjur thirrjeve për ndihmë dhe falpunës së tyre, shumë personave ju është shpëtuar jeta. Por fatkeqësisht, për shkak të thyerjes së rregullave, mjetet që duhet të shërbenin për të shpëtuar jetë janë bërë shkak për aksidente me pasoja të rënda. Rrugët e boshatisura në ditët e izolimit duket se ishin të ngushta, në disa raste për drejtuesit e ambulancave, të cilët për shkak se shkelin me të dyja këmbët të rregullat, janë përfshirë në ngjarje të rënda. Një nga këto ngjarje ndodhi më 7 mars në aksin rrugor Elbasan Metallurgji. Shoferi ambulancës në gjendje të dehur dërgoi në spital 2 shtetas, të cilët u përplasën me autoambulancën, ndërsa në aksin Fjerlushnje, ambulanca u përmbys në një rrugë të drejtë ku nuk ishte asnjë arsye që të ndodhte një aksident i tillë. Përpasoi pacienti që po shoqërohej për në Tiranë mbeti në vend i vdekur. Askush nuk e vendos në diskutim kontributin e madh që ky shërbim ka dhënë për pacientët, por ecja me shpejtësi në rrugë pa asnjë arsye dhe përfshirja në aksidente e dëmton këtë imazh. Mbetjet e inerteve kanë pushtuar çdo cep të vendit. Kompanitë e ndërtimit shkelin ligjin e vitit 2015 për menaxhimin e mbetjeve inerte, pasi nuk i hedhin ato në vendin e duhur. Mbetjet inerte kanë pushtuar Shqipërinë në çdo cep të territorit të saj. Në fillim të sezonit turistik, ajo që të bie në sy është se përgjatë anëve të rrugëve nacionale me stokave të gjelbëruara, anës bregut të detit në zonat e plazheve, sasi të mëdha mbetjesh të ngurta kanë shkatruar në mënyrë serioze dhe të pakthyeshme mjedisin. Firma të ndryshme ndërtimi pasi hapin themelet e pallateve, i hedhin inertet jo në vende të caktuara sipas legjislacionit në fuqi për menaxhimin e mbetjeve inerte, i miratuar që në vitin 2015. Në këtij legjislacioni, ai që shkakton mbetjet inerte është i detyruar t'i ruajë, t'i transportojë dhe t'i dorëzojë ato në landfill apo në vend depozitimi në përkohshëm në mënyrë të diferencuar. Por kjo gjë në shumicën e rasteve nuk ka ndodhur dhe sot kemi këtë dëm të pariparueshëm në mjedis. Akoma më problematike mbetet çështja e trajtimit të mbetjeve inerte të shkaktuara nga prishja e godinave, si pasojë e tërmetit të 26 nëntorit. Veçanërisht në rastet e prishjes së godinave, mbetjet inerte nuk janë thjesht beton, gur apo dhera, por ato përmbajnë edhe substanca të tjera si qelq, dru, porcelan, tekstile, profile hekuri e çeliku apo profile alumini, gjë që e rëndon më shumë situatën dhe rreziku i ndotjes është edhe më i madh. Këto janë mbetje ndërtimore, duken që ka copa tullash apo të tjera që mund të ndalë qoftë nga tërmeti apo nga prishja e një objekti dhe janë hedhur aty. Këto i hedhin këtu sepse ka një kosto dhe për të shmangur këtë kosto preferojnë që ti sillen këtu sesa ti çojnë në një landfill ku duhet të paguajnë për depozitimin atje. Është e drejtë sepse ligji kërkon që ndodhsi paguan dhe ai që gjeneron mbetje do të ketë një kosto. Në Shqipëri ka plot vende të tilla me grumbullime inertesh. Kjo është bërë në 30 vite, është bërë në mënyrë masive. Nga një vëzhgim në zonat kryesisht pranë Tiranës, vije të re se mbetjet inerte janë hedhur përgjatë rrugëve, siç është kjo zonë pranë Mulletit.
Inertet që ju shikoni janë hedhur në mënyrë të jashtëligjshme në rrugën nacionale Tiranë-Shkodër, ndërkohë që kryesisht në zonat periferike vendet e ndotura janë me qindra. Kjo zonë këtu, afër fshatit Tapiz, është e mbushur me kodra inertesh të cilat janë hedhur vetëm ditët e fundit. Në malin e Dajtit përgjatë hapësirës turistike janë hedhur në mënyrë të jashtëligjshme inerte, duke rrezikuar gjelbërimin dhe duke dëmtuar turizmin në këtë zonë. Edhe lumi Erzen është mbushur plot me inerte, të cilat zën shtratin e tij dhe përpasojnë ndikojnë negativisht në ekosistemin natyror të burimeve ujore, por edhe inertet që hidhen në periferi të tjera kanë një ndikim të konsiderueshëm në përmbytjen e zonave përreth, pasi nëpërmjet rreshjeve inertet transportohen në burimet ujore, si dhe në kanalet kulluese dhe ujitse, duke ndikuar kështu edhe në bujqësi për këtë emergjencë mjedisore dhe shkatrim të mjedisit. Vë alarmin edhe vet Agjencia Kombëtare e Mjedisit nëpërmjet raportit të saj, i cili publikohet çdo vit. Raporti i fundit i gjendjes së mjedisit pranon se në Shqipëri mbetjet inerte, mbetjet e rrezikshme, mbetjet spitalore dhe mbetjet e kafshëve nuk trajtohen sipas kërkesave ligjore, pasi mungojnë landfillet e veçanta për depozitimin e këtyre mbetjeve, siç janë mungesa e landfilleve për mbetjet e rrezikshme që mbeten emergjenca më e madhe në vend. Dhe ky ligj nuk zbatohet as pak nga bashkitë e vendit. Në zonën që mbulon bashkia e Elbasanit dhe ajo e Librazhdit gjen rëndom në anë të rrugës tulla dhe mbetje ndërtimesh. Këta thas me tulla dhe inerte të objekteve të shembra apo të rikonstruktuara janë hedhur në Elbasan, buz rrugës që drejtohesh për në Librazhd. Por nuk janë vetëm këta thas me inerte, pasi pirgjet këtu në këtë hapësirë arrin deri në nivelet e mureve rrethuese të shtëpive apo të bizneseve pranë kësaj zone. Por në mesin e pirgjeve me inerte dhe mbeturina gjenden edhe copa asfaltit, të cilat normalisht janë hequr nga diku, por janë hedhur në këtë hapësirë. Ajo çfarë ka ndodhur në Elbasan është që bashkia apo kompanitë të cilat kanë bërë konstruksionin e rrugëve kanë zgjedhur që copat e asfaltit t'i hedhin në një zonë disi të fshehur periferike pranë rrugës që të çon për në Kusardh. Orientimin që pas këtij pirgu masiv dheu ka inerte betoni dhe copë asfalti mund ta marrësh lehtësisht nga ky blok i madh prej betoni, i cili është buz rrugës dhe që askush nuk është kujtuar për ta hequr. Kodra me inerte janë krijuar prej vitesh përgjatë akseve rrugore që kalojnë pranë lushnjës së rrugës për në jug. Por dhe pse përgjatë tyre udhtojnë turist, askush nuk shqetësohet për mbetjet e ndërtimit që bashkohen me plera, as ata që i hedhin e as ata që duhet i pastrojnë. Ndjekim një vëzhgim të gazetarit ton Bledar Koreshi. Kush kalon nga jugu në veri dhe anasjeltas do të përshkoj patjetër akset rrugore pranë lushnjës. Por fakti që këto rrugë përshkohen edhe nga turistët nuk vret ndërgjegjen e askujt prej atyre që hedhin inerte në çdo cep dhe atyre që nuk i pastrojnë. Përgjatë aksit Lushnja-Rogozhin, vjen re disa pika të cilat dal nga dal po kthehen në një vend grumbullimit të përhershëm të mbetjeve. Këtu jemi disa metra pa shkuar tek shesh rrotullimi i Grabianit, ku pirgje të mëdha me inerte dhe plera shtrihen në një sipërfaqe jo të vogël. Edhe pse punimet e rrugës kanë përfunduar me kohë, inertet e hedhura nga firma e ndërtimit ndodhen ende atje ku janë depozituar. Sa kalon urën e Rogozhinës është krijuar një kodër e madhe me inerte. E njëjta situatë është dhe në shesh rrotullimin e Kolonjës, në një aks tjetër në Lushnjë Fier, ku nuk janë hequr as shtyllat e rrëzuara dhe as gomat e makinave të aksidentuara në këtë zonë, që njihet si njolla e zezë e aksidenteve automobilistike. Pak kilometra larg prej këtej gjendet pika turistike e manastirit të Ardenicës. Kjo rrugë që të çon në këtë manastir është kthyer në një vend grumbullimi inertesh dhe plerash. Këtu pasi hidhen mbetje u vihet edhe flaka. Banorët e një pallati në Durrës kanë mbetur pa ujë për shkak të punimeve të ujësjelljes kanalizimeve të qytetit. Ndjekim Vali Qyrfyçin.
Një investim prej 40 milion lekësh i sjelljes kanalizimeve që po kryhet në qytetin e Durrësit përmes 2 kompanive private ka krijuar vështirësi në furnizimin me ujë të këtij pallati në qendër të qytetit. Kemi shku ke ujësjellsi, personalisht kam shku ke ujësjellsi dhe kam kërku me fjalë sepse kemi ngeta ujë dhe kemi kërku çështje ndërhyrje. Dhe ato na thanë kemi marrë leje nga bashkia për të bërë ndërhyrje sepse është investim i bankës botërore. Ne cili do këtu si banor, po dhe si individ, nuk jemi kundra investimeve. Po investimet duhen studiu. Për çfarë arsye erdhën e prend? Unë se kuptoj, pa marrë leje, se kuptoj. Unë jam me fëmijë të vogël në shtëpi. Mungesa e administratorëve në pallate është një tjetër problematik që ndeshin banorët, ndonse në këtë rast u është thënë se vendimi për ndërhyrje është konsultuar me administratorin e pallatit dhe bashkinë. Nuk na janë dhënë shpjegime, i kemi kërkuar një sqarim, kush e bën projektin, kush e zbaton, kush e mbikëqyr. Dhe ajo që është më kryesorja është bën ndërhyrje pa lishme. Ti je i bindur që s'ke shkel ligjin që ke ardhur më ke prer ujin që më furnizon prej 60 vjetësh, nuk e dim që të kemi administrator. Nëse figuron dikush i regjistruar, pagohet si qysh tek, nuk është puna jon, e ka zgjedh bashkia, kemi dakord, po ne si banor duhet vihemi ndjeni. UKD sqaron se projekti do të zbatohet në mbi 250 godina të ndërtuara para viteve 90 me kolon të brendshme, ku nuk është e mundur të instalohen matca uji jashtë banesës dhe në rastet kur matcat janë vendosur, ata nuk masin sasinë reale të ujit që furnizon banesën, pasi matci është vendosur në njërin prej kolonave furnizuese. Ulqini po bëhet gati në Malin e Zi për të nisur sezonin turistik në 1 qershor, por shqetësim mbetet moshapja e kufirit nga Kosova. Shqiptarët e Kosovës janë të shumtë që pushojnë në këtë qytet. Kryetari i komunës së Ulqinit thot për Top Channel se bizneset po bëjnë oferta më të lira se një vit më parë. Ndjekim Alberta Ashanin. Qyteti bregdetari i Ulqinit po i bën përgatitjet e fundit për hapjen e sezonit turistik që pritet të nisë nga hëna javës së ardhshme. Por një shqetësim për këtë komunë është moshapja e kufirit nga Kosova prej nga vjen pjesa dërmuese e turistëve. Kryetari i kësaj komune, Loron Reka, në një intervistë për Top Channel, thot se shpreson që me rënjen e numrit të rasteve të reja me COVID-19 në Kosovë, kufiri të hapet gjatë muajit qershor. I presim gjithashtu edhe gjithë mosafirët nga Kosova që të vinë, sepse kosovarët janë një numër më i madh i vizitorëve të cilët e vizitojnë komunën e Ulqinit, sepse ato vinë në vendin e vet dhe kanë mundësi në hapësira të gjera të plazheve dhe komunës së Ulqinit të bajnë qef, të defrohen. Megjithatë, turistët që amësojnë Ulqinit duhet të mbajnë distancën në plazhe, ndërsa në lokalet e mbyllura duhet të përdorin maska. Ulqini ka një sipërfaqe shumë të gjerë sa i përket plazheve dhe mund të pranojnë rreth 100.000, përmi 100.000 të huaj turista, kështu që kjo distanca sociale dhe gjitha të distancës tjera të cilët i përkasin plazheve dhe i përkasin restoraneve kanë mundësi që t'ju ofrojnë vizitorëve dhe në atë mënyrë të jenë të sigurt. Nreka deklaroi se bizneset tashmë janë duke përgatitur edhe oferta me çmime më të lira se sa në vitet e kaluara, derisa premtoi se nuk do të ketë rritje të çmimeve të apartamenteve, çadrave, shtretërve dhe produkteve ushqimore, nëse sezoni turistik arrin pikun e turistëve. Ato çmimet të cilët kanë qenë vjet, ato do të jenë edhe si mirë, po aty do të kenë edhe disa lëshime, disa zbritje të lokaleve, të hoteleve, sepse në atë mënyrë Ulqini bëhet më atraktiv për turistët të cilët vinë nga Kosova dhe nga gjitha regionet dhe nga botë. Gjatë sezonit turistik të vitit të kaluar në Ulqin kam pushuar 1.200.000 turist, fitimit të cilëve kapin vlerën e 2.5 milion eurove të hyrave të komunës, apo 25% e arkës komunale. Fluks të njëjtë sipas të parit të komunës së Ulqinit mund të përballohet edhe këtë vit pavarësisht masave, pasi vija bregdetare e Ulqinit është 17 kilometra. Alberta Hashani, Top Channel, Ulqin. Një çift amerikan kanë udhëtuar në më shumë se 40 vende të botës me bicikleta këto 10 vitet e fundit, por prej 3 vitesh kanë ndaluar në Shkodër ku po jetojnë. Ndjekim Klodian Zhivani. How do you feel here in Albania? How do I feel? I love it here. It's very comfortable. We enjoy the people.
Për 10 vite me radhë, Chuck dhe Susan Ludlov Atkinson kanë udhëtuar në mbi 40 vende të ndryshme të botës me biçikletat e tyre të veçanta, por nuk e mendonin kurrë se Shqipëria do të kthehej në shtëpinë e tyre të dytë. Mirëmëngjesi. Sapo kaluan kufirin me malin e zi, çifti amerikan u dashurua me vendin ton dhe prej 3 vitesh janë zhvendosur dhe po jetojnë në Shkodër. We chose Albania. Zgjodhëm Shqipërinë sepse jeta këtu nuk është si në Perëndim. Ne shijojmë shumë jetën e qetë këtu në Shkodër, i duam shumë njerëzit sepse janë miqësor, na ndihmojnë dhe janë mikpritës. Sapo kalon kufirin, ti e sheh ndryshimin me njerëzit e tjerë. Në rrugë të gjithë na përshëndesin dhe pa na njohur, kjo nuk ndodh në asnjë vend tjetër, për ne është e shkëlqyer. We've tried almost everything. It's wonderful. Ka shumë vende të bukura, po ajo që na pëlqen më shumë është ushqimi. Ne shkojmë në supermarket dhe në dyqane dhe blejmë perime apo fruta bio, ndërsa në Amerikë sot nuk i gjen dot. Chuck dhe Susan, me profesion mësues dhe psikologe, tashmë janë në pension dhe po shijojnë bukuritë e Shqipërisë, por a do të rikthehen në Amerikë? No, I have no interest in going back to the United States to live. Nuk kam asnjë interes të rikthehem në Amerikë dhe të jetoj. Kemi planifikuar të qëndrojmë këtu në Shkodër përderisa kemi shëndet të plotë. Por shqiptarët ëndër amerikanet duket se është të bësh shumë para në Amerikë dhe të jetosh mirë. Është një vend i mirë, por mos harroni ka shumë vështirësi dhe nuk është gjithçka të bësh para. Në këtë periudhë izolimi për shkak të koronavirusit, Suzan thotë se në Shqipëri është ndjerë shumë e sigurt. So about the virus and the closing of the borders. Koronavirusi ishte një eksperiencë interesante për ne. Isha mirënjohës së qeverisë kur mbylli kufijt, pasi kjo ishte mbrojtja më e mirë për popullin shqiptar dhe kufizimet ishin të duhurat. Qeveria gjatë gjithë kohës mundua të mbronte qytetarët e saj, por edhe mua si e huaj gjithashtu. Edhe policia është treguar për herë shumë korrekte dhe na ka këshilluar gjatë kësaj periudhe. Ata promovojnë Shqipërinë dhe udhëtimet e tyre në rrjetet sociale dhe fal kësaj nisme, deri më tani mbi 100 miq amerikan kanë vizituar vendin tonë. Sot në Britaninë e Madhe janë njoftuar 412 vdekje, ku gjysma janë nëpër spitale dhe gjysma tjetër në shtëpitë e kujdesit dhe në komunitet, duke e quar numrin zyrtar në 37.500 të vdekur, thot korrespondenti në Londër Arben Manaj, që e kemi tani live. Arben, të përshëndes. Nesër Britania fillon sistemin e gjumimit të infektuarve dhe personave që kanë kontaktuar me ta për të karantinuar për 2 javë. Sa janë gjasat që të zbatohen këto masa dhe ndëshkimet nëse nuk zbatohen nga publiku? Monika, programi i testimit dhe gjurmimit cili fillon nesër mëngjes rreth orës 9 të mëngjesit do të thotë që çdo person i cili do të testojë dhe do të rezultojë pozitiv, do të kontaktohet nga autoritetet dhe më pas ai do duhet japi dhënat edhe personave të tjerë të cilët kanë pas kontakt me të. Është ai test që nëse u kujtohet, unë kam bërë një kronik përpara 10 ditësh që vërteton nëse ke koronavirus në ditën e testimit. Kthem te pyetja juaj të kërkosh britanikëve sot që atyre që i kam parë të afërmit e tyre duke vdekur vetëm në orët e fundit përmes iPadit, apo nuk kanë shkuar në funeralin e tyre, do thotë që është një kërkesë shumë e madhe. Arben, ju sot në faqen tuaj të Facebookut keni njoftuar se jeni imunizuar nga COVID-19, pasi keni marrë rezultatet e testit të antitrupave të bërë gjatë fundjavës. Si funksionon bërja e këtij testi? Monika, ky test është për të vërtetuar nëse ke kaluar koronavirusin, pra ke qenë infektuar dhe nëse organizmi yt ka antitrupat. Është një test që është vetëm për punojësit e shëndetësisë, madje edhe ata ende nuk e kanë bërë. Unë arrita ta bëj këtë privatisht përmes një klinike private këtu në Harley Street. Rezultova që e kam kaluar, nëse ju kujtohet Monika, gjatë këtyre muajve unë kam qenë thuajse çdo ditë live dhe nuk kam munguar në asnjë program, por kujtoj se rreth periudhës kur është smur dhe Boris Johnson, unë kam qenë me temperaturë, ndoshta ti nuk e ke ndjerë, por në lidhjet tona çunat e regjisë din sa shumë jam kollitur. Gjithsesi ky është një lajm i mirë për mua. Personalisht 2 gjëra janë kryesore për mua. E para që mund t'jap plazmën time të gjakut, pasi kam antitrupa përshkruar qoftë edhe një person dhe do të kontet lumtur. Dhe e dyta, mbas të emisionit do të shkoj të takoj prindrit e mi të cilët që nga java e parë e marsit, edhe pse i takoj në 2-3 metra distancë, sa e ruçoj ushqime, por nuk kam pasur mundësinë t'i përshëndetoj. Kjo është një gjë e mirë, Arben, dhe unë të uroj shëndet të plotë. Është një gjë e mirë gjithashtu edhe që se ke ditur që e ke pasur COVID-19, se ndoshta nuk do të kishim transmetime së bashku. Të falenderoj për këtë raportim drejt për drejt nga Londra. Në Britaninë e Madhe ka nisur prova klinike për ilaçin e ri që trajton COVID-19.
Ministria Britanike e Shëndetësisë njoftoi fillimin e provave të reja klinike të trajtimit me ilaçin antiviral remdesivir të pacientëve me COVID-19. Ministri Matt Hancock i quajti provat klinike për ilaçin premtues si hapin ndoshta më të madh përpara në trajtimin e koronavirusit që nga fillimi i krizës. Ai tha se përparësi për këtë trajtim do të kenë rastet në të cilat përfitimi është më i madh. Remdesiviri prodhuar nga kompania farmaceutike amerikane Gilead u miratua për trajtimin e pacientëve amerikan me koronavirus në fillim të këtij muaji, pasi provat klinike nga Instituti Kombëtar i Amerikës për Alergjitë dhe Sëmundjet Infektive treguan rezultate pozitive. Pak kohë më vonë edhe Japonia e miratoi me procedurë të përshpejtuar përdorimin e këtij ilaçi për trajtimin e pacientëve të prekur. Drejtori i Institutit Kombëtar Amerikan të Sëmundjeve Infektive, Anthony Fauci, tha se ilaçi rezultoi efikas në shkurtimin e kohës së shërimit të pacientëve me COVID-19 dhe megjithse nuk ofron një shërim të plotë, ai mund të përbëjë një trajtim të dobishëm. Presidenti e Komisionit Evropian kërkon të mbështesë ekonominë e bllokut të goditur nga koronavirusi me 1 bilion euro. Në kuadër të buxhetit të ardhshëm të Bashkimit Evropian, Presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen kërkon të mobilizojë 1 miliard euro për të mbështetur ekonominë europiane pas krizës së koronavirusit. Këtu vetëm një pjesë e vogël janë fondet direkte, sepse pjesa tjetër janë garanci, rishpërndarje e për herë të parë në histori borxhe, thotë Deutsche Welle. Plani sjell një rritje të pushtetit për vet von der Leyen sepse ajo e ka në dorë mbikëqyrjen e fondit të rimëkëmbjes, Recovery Fund. Shuma gjigante do të thotë dyfishim të shpenzimeve të Bashkimit Evropian. Buxheti normal i BE-s për vitet 2021-2027 ende i pamiratuar përfshin po ashtu 1 bilion euro. Komisioni Evropian jep prej dekadash ndihmë rajonale për të mbështetur rajonet më të dobta ekonomike të Europës. Kjo do të funksionojë kështu edhe në ndihmat për koronavirusin, por ende është e hapur nëse shtetet që bëjnë kërkesën do të marrin përsipër edhe një pjesë të shpenzimeve. Fondet do të shpenzohen për qëllimet afatgjata të BE-s, projektet kundër ndryshimit të klimës, digitalizimin apo shkencën e zhvillimin. Nga Recovery Fund nuk do të mbahen më injeksione financiare industritë që kërcënohen nga falimentimi për shkak të koronavirusit. Për këtë, ka për të pasur grindje në BE sepse shumë vende shpresojnë për ndihma të menjëhershme me qëllim të ruajtjes së vendeve të punës. Austria, Danimarka, Holanda, Suedia duan që mjetet për fondin e ndihmës pas koronës të mos jepen si grande, si propozuan Merkel dhe Macron, por si kredi të kthyeshme. Kundër këtij qëndrimi është absolutisht Italia. Ministri italian për Europën Enzo Amendola kritikoi planin e grupit të katërve si definitiv dhe të papërshtatshëm. Fondi i rimërkëmbjes Recovery Fund do të financohet nga leja që jepet historikisht vetëm një herë për BE-n që të marrë borxhe. Federata Shqiptare e Futbollit ka përcaktuar 3 qershorin për nisjen e superiores dhe 7 qershorin për kategorinë e parë. Federata Shqiptare e Futbollit përcaktoi rreth 2 javë më parë data që ka menduar si më të përshtatshme në limitet kohore për rifillimin e kampionatit. 3 qershor për kategorinë superiore dhe 7 qershor për kategorinë e parë. Këto data në bazë të ndeshjeve të mbetura, 10 javë kampionat dhe 5 javë të Kupës së Shqipërisë, janë në limitet kohore të plotësimit të afatit të kërkuar nga UEFA, për mbylljen dhe zbardhjen e verdikteve brenda datës 3 gusht. Megjithatë, edhe pse janë dërguar letra informuese Ministrisë së Shëndetësisë, nuk ka patur asnjë reagim për miratimin apo jo të këtyre datave. Ndërkohë që nga data 18 maj skuadrat kanë nisur seanca stërvitore edhe në grupe, duke u përpjekur që të jenë gati nëse kampionati do të rifillojë. Duke marrë shkas ka afrimi i datës institucioni më i lartë i futbollit në vend, nëpërmjet një letre ka kërkuar në fillim të javës Ministres së Shëndetësisë një përgjigje përfundimtare për rifillimin e kampionatit pasi koha nuk pret. Në këtë letër që mban autorësinë e presidentit të FSHF-s Armand Duka dhe i drejtohet direkt ministres së Shëndetësisë Ogerta Manastirliut, theksohet ndërgjegjësimi i skuadrave dhe stafeve të tyre gjatë periudhës së seancave stërvitore, sipas protokollit të miratuar nga ministria, dhe nga ana tjetër kërkohet edhe zyrtarizimi i datës 3 qershor. Kur ka mbetur dhe një javë nga kjo datë e përcaktuar nga protagonistët e futbollit për rifillimin e kampionatit, ende nuk ka asnjë përgjigje. Në bazë të programit të parashikuar për këto 15 javë, do të luhen ndeshjet çdo 3 ditë, me qëllim që më datë 28 korrik të mbyllet Superliga dhe më 2 gusht do të luhet finalja e Kupës së Shqipërisë. Kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.